Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë takim të radhës. Vrasja e Irvana Hyka Medinajt në Shqipëri dhe ajo e Sabahate Sopi Morinës në Kosovë, javën e shkuar, kanë tronditur shoqërit tona. Vrasje që vijnë në vazhdën e një lumi masakrash trupash grash, të cilat dënohen me vdekje, vetëm sepse janë gra. Kush i vret gratë? Nga buron dhe si kontekstualizohet kjo dhunë? Kush e mbart përgjegjësinë? Këto janë vetëm disa nga çështjet për të cilat do të bisedojmë sonte me të ftuarat tona. Kam kënaqësinë të prezantoj Deni Sanxhakun, aktiviste feministe e specializuar në çështjet punëtore në Universitetin SOAS në Londër, Fiorina Jason, hulumtuese e politikave zhvillimore, migracionit dhe çështjeve gjinore në Universitetin e Oxfordit në Britaninë e Madhe, dhe Irena Shtrazën, aktiviste feministe, pjesë e rrjetit të fuqizimit të gruas në Shqipëri. Të dashura, mirë se erdhët. Vrasja e grave nuk është problem shqiptar, por patriarkal edhe i shoqërive të tjera, ku kjo mendësi dhune e shtypjeje mishërohet në çdo stad të jetës. Edhe një herë, pyetja kyçe është, kush i vret gratë? Cili është burimi i kësaj dhune? Unë do doja që bisedën e sotme ta nisja me Deni Sanxhakun dhe Deni, fjala për ty. Faleminderit Gresa, edhe Liris, faleminderit për ftesën edhe për hapësirën që na krijuat të trejave për diskutuar bashkërisht në lidhje me këtë çështje. Në instancë parë, përgjigje duke shumë e thjeshtë, gratë i vrasin burat. Burat apo ky autoritet patriarkal në familje, i cili i nje vetës të drejtën, e drejt pastaj që legjitimohet shoqërisht, të vendosë mbi trupin, mbi zërin, mbi veshjen, mbi sjelljet e motrës, gruas, familjare së vetë. Në 70 apo 80% të rasteve të vrasjes së grave, ne shohim që ato realizohen nga partnerin tim apo ish partnerin tim, dhe në 20 apo 30% që në mbetur, këto janë po një familjar burr që mund të jetë vjerri, që mund të jetë babai apo mund të jetë vllai, kunati etj. Pra pikërisht domethënë brenda kësaj këtij lloji autoritetit hierarkik patriarkal brenda familjes. Ne kemi një problem ligjor për sa i përket në Shqipëri për të bërë një lloj raportimi më të mirë të dhunës më pasgjinore apo të vrasjeve, që jam e sigurt që Irena do ta shpjegoj më vonë, për sa i përket këtij lloji raportimi, i cili e shef dhunën më pasgjinore vetëm brenda marrëdhënieve familjare, përjetoi kjo, besoj është e nxjerrë deri diku të cunguar raportimin, por në çopse shohim statistikat e fundit policisë shtetit, janë mbi 70% e vrasjeve në marrëdhënie familjare kryen ndaj grave. Pse burri? Burri sepse jemi në një shoqëri patriarkale tradicionale, në një vend periferik të sistemit botë, i cili ka edhe ato mbetjet kanonore dhe mbetjet religjioze, në përfshatra të thella, ndoshta dhe jo aq të thella, që e institucionalizojnë maskulizmin si një sistem vlerash shoqërore dhe norma dhe role gjinore binare, ku burri është ai autoriteti që mbivendoset si brenda apo edhe jashtë familjes. Po patjetër që kur e nxjerrim pak nga ky prizmi dhe shohim më gjerë, domethënë për te i burrit apo se si kjo qasje e kjo dhunë pasgjinore dhe vrasja grave deri diku normalizohet apo tolerohet në shoqëri, apo edhe faktin që shoqëria nuk skandalizohet, fillojmë ta shohim pastaj problematikën tek shoqëria në vetvete. Po si arrin domethënë shoqëria ti amplifikoj këtë sjellje. E para ndodh në familje, në këtë familje tipike heteronormative me një burr, grua dhe disa fëmijë, ku patjetër burri është siç e përmendëm maja e piramidës hierarkike, gruaja është ajo gruaja shtëpiake e cila është nënshtruar dhe ka si rol kryesor të saj mbarvajtjen e riprodhimit aty brenda familjes apo mbarvajtjen edhe rritjen e fëmijëve, dhe fëmijët pastaj që janë një kategori komplet pa agjenci
Që është shumë e rëndësishme më i pa, pastaj ndoshta në një instancë të dytë. Kemi pastaj ato institucionet e shpërndarjes së pushtetit, që janë që nga shkollat, tek, nuk e di, mekanizmat ndryshëm mbrojtës, burgjet, politikat ligjore, etjere, etjere. Është shumë e rëndësishme të qëndrojmë edhe tek mass media, dhe mënyra se si raportohen këto vrasje në media, si krime pasioni, që është skandalozë, nuk mund të ekzistoj, të bashkjetoj, dhuna, apo abuzimi me dashurin, po për hirë të disa klikimeve dhe kushtetime ekonomike, këto vrasje trajtohen në kështu skenar të denjë për filma, dhe do më thënë, jo vetëm që normalizojnë dhunën, pa nga nga tjetër, cënojnë edhe identitetin e viktimës, edhe të familjarve, dhe nuk krijojnë hapësirë që të nderohet kujtimi edhe jeta e viktimës. Për më tepër ka një gjutë jashtëzakonshme të urrejtjes dhe seksizëm, sidomos nëpër media sociale, dhe këtë jam e sigurt që ne si aktivistë feministe kemi vuajtur të gjitha në kuriz. Kemi një nga arsyet kryesore të këtij lloj shfërmimi që bëhet nëpër media është edhe për shkak të mungesës së përfaqësisë së grave në panele televizive, sidomos kur flasim për panele politike. Ne kemi trajtime të çështjeve shoqërore apo trajtime që i takojnë drejt për drejt grave dhe fliten nga burrat kryesisht. Madje burrat flasin për gratë, flasin dhe për feminizmin dhe ka një mansplaining të jashtëzakonshëm në këtë situatë ku gratë nuk kanë zërin e tyre në këto hapësira në mënyrë që të ketë një lloj qasje apo një lloj retorike ndryshëm. Dhe patjetër pastaj është ignoranca, sepse ne jemi të ndërgjeshëm nga ato që lexojmë që nuk ka një perceptim të apo një njohje të koncepteve kryesore, të koncepteve bazike, për shembull dallimi të gjinisë nga seksi, të koncepteve të kuptimit të koncepteve si puna e femicidit apo dhuna me bazë gjinore, apo dallimet e identiteteve gjinore etj etj. Kur flasim për shoqërinë apo për kulturën shoqërore në cilën jetojmë, mua më pëlqen shumë që të përmend atë çka thot Bell Hooksi tek libri i All About Love, ku ajo këtë i quan një kulturë të vdekjes, me të cilën nuk kuptojnë që është një kulturë e cila nuk e njeh dashurinë, jo vetëm nuk e njeh, i mungon dashuria, po është e paaftë të artikuloj dashurinë dhe e paaftë të dashuroj, sepse i mungojnë gjua, i mungojnë tullset, ato mënyrat se si ta shpreh apo ta artikuloj dashurinë që ajo e identifikon si një mënyrë për të rritur shpirtërisht, për të folur me vërtetësi, për të shprehur me ato emocione dhe dobësitë të tua, për të marrë përgjegjësi për sipër, për të patur besim tek tjetri, dhe ajo thot që duke qënë se nuk gratë, po dhe sidomos burrat, në një shoqëri kapitaliste patriarkale, nuk i kanë këto gjuhën apo aftësin për të bërë këtë gjë, ata adhurojnë vdekjen. Pra në vënd që të adhurojnë pasurin shpirtërore, apo të jepen pas pasurin shpirtërore, jepen pas vlerave materiale, pas lakmis, pas gjidjeve të shpejta dhe superfajsore. Dhe ajo e vazhdon këtë ligjërimin e vetë duke thënë se si burri kapitalist për shembull vëpronën mbi çdo gjë. Burri patriarkal i trëmbur për të ballafaquar me të vërtet me frikrat apo me dobësitë veta e zgjidh të manifestohet nëpërmjet dhunës dhe agresivitetit në mënyrë që të performojë atë gjinin që i jepet apo i imponohet në shoqëri. Ndërthurja këtyre të dyave pastaj e bën burrin patriarkal kapitalist, jo kapitalist si një njerëz që zotëron kapitalin, po si një person që është subjekt edhe objekt i kapitalizmit, ndërthurja këtyre të dyve bën që ta trajtoj pastaj gruan si pronë dhe plaçk që me të cilën mund të bëjë çdo gjë. Është e rëndësishme të shohim se si këto norma gjinore apo role gjinore që i përmenda më herët, se si këto janë konsoliduar dhe për këtë na duhet shkojmë mbrapa në gjatë në shekullin e 18, sepse ishte pikërisht revolucioni industrial ai që bëri të mundur kristalizimin e roleve gjinore siç i njohim sot nëpërmjet ndarjes gjinore të punës. Burri në fabrikë, gruaja në shtëpi.
Buri, the breadwinner, ai që sjell bukën, ai që është i fortë, ai që nuk qan, ai që ka akses në hapësirën publike, sepse është hapësira publike ajo që ka pushtetin. Ai që ka akses, ai që mund votoj, që ka akses në vendimarrje, ai që merret me punët inxhinierike, punët mekanike, punën që kanë nevojë për ushtrim force etj etj. Gruaja, shtëpiake, e nënshtruar, e butë, e brisht, delikate, të gjitha këto epitetet me të cilat jam e sigur që na i kanë veshur gjatë gjithë jetës sonë. Dhe ka dhe nimble fingers, do më thënë, gruaja është lindur që të qepë roba, të thurë, shtiza, etj. Sepse harrohet këtu e trajnimi 20 vjeçar që i bëhet grave nga gjyshet apo mamat në mënyrë që të performojnë dhe ato këto rolet e tyre gjinore së shtëpiake. Unë basoj si më thënë këtë analizën apo qasjen time teorike dhe teoria e riprodhimit shoqëror, e cila gjen pikërisht thelbin e këtij nënshtrimi dhe të shtypjes së gruas, pikërisht në këtë ndarjen artificiale të këtyre hapësirave, të hapësirës së private ndaj hapësirës publike, të hapësirës prodhuese ndaj asaj riprodhuese, dhe është pikërisht identifikimi i gruas me këtë rolin e vetë, me këtë rolin tradicional si shtëpiake, dhe kyçja brenda hapësirës private që e bën të mundur që ajo të shpërsohet dhe të ketë një rol sekundar në shoqëri, dhe të ketë një rol sekundar edhe në tregun e punës, e përjedhoj punë më të kesh paguara, pa kontrata, me kushte më të vështira, më abuzive, etj. Etj. Dhe kjo që ne njohim edhe që sipas Silvia Federicit e njohim si the labor of love, kjo puna e dashurisë apo afeksionit, është ajo pra që, si më thonë, bëhet gjeneza e problematikës së shtypjes dhe të shtypjes së gruas në shoqëri. Dhe Federici vazhdon dhe thot që shtëpia për burin është si një lloj pështjelle dhe gruaja ka këtë rolin e shërbyeses ku i vihet 200% në funksion burit seksualisht, emocionalisht, psikologjikisht, duke mos gjetur asnjë hapësirë, kohë apo energji apo mundësitë për tu vetë aktualizuar, për tu plotësuar në talentet, në pasionat apo në dëshirat e saj. Dhe ajo çka është e rëndësishme të shohim është që sa më i keq trajtuar, më i shfrytzuar dhe më i dënuar të jetë burri në hapësirat ku ai punon nga ky pronar i kapitalist, aq të më i fortë është machizmi që ushtrohet brenda hapësirës private ndaj grave dhe patjetër edhe ndaj fëmijëve. Dhe se si kjo dhunë pastaj reciklohet nga piramida, nga maja e piramidës drejt bazës së saj. Prandaj është e rëndësishme të kuptojmë edhe ka domethënë evidentime nga punë ndryshme që kanë bërë teoricienë feministe që dhuna më e madhe gjinore apo vraset janë shumë të shpeshta në familjet e klasës punëtore. Edhe përjedhoj sepse gratë e familjeve punëtore kanë më pak pavarësi ekonomike. Kanë më pak qasje në të ardhura, kanë më pak qasje në edukim, kanë më pak qasje në kulturë, kanë më pak qasje në rjetë e fuqizimi, si që janë sindikatash, si që janë grupe shoqërore, si që janë, nuk e di, një grup sporti, një grup leximi, të qenit part pjesë, më falni, e një rrethi që të bën pa tjetër të ndihesh atë që ne kemi përmëndur këtë motorzime, që pa tjetër të jep një fushqit jashtëzakonshme. Pika e fundit që duat përmend, e uroj të jem mirë me kohën, është një koncept tjetër që mua më pëlqen shumë i titit Bataçarjes, përsa i përket socializimit të vdekjes. Ne kemi parasysh që politika shtrënguese të neoliberalizmit e kam bërë shumë të vështirë, sidomos qasje në grave në shërbimet publike, sepse të gjitha aktivitetet që aktivitetet e përkujdesit, ato që e riprodhojnë apo e mirëmbajnë jetën, janë vënë, si më thënë, në fokus apo në target të privatizimeve dhe përjedhoj është bërë shumë e vështirë, është bërë shumë e vështirë qasja e grave ndaj këtyre shërbimeve, sepse janë pikërisht, që përmëndëm me herët gratë, ato që e mbajnë barën e jashtëzakonshme të riprodhimit. Dhe Titi Bataçarja thotë se në përmjet privatizimit agresiv
të aktiviteteve që e mirë mbajnë jetën, ne kemi bërë të mundur që të socializojmë vdekjen. Dhe duke qënë se janë gratë ato që e mbajnë përsi për barën e riprodhimit të jetës, janë dhe gratë për jedoj ato që janë më të ekspozuara ndaj vdekjes. Dhe ne pam në pandemi, për pos grupeve vulnerabël, grupeve të personave me ngjyrë, apo grupeve të komuniteteve të varfra në jugun e botës, in the global south, e pam që kishim një ekspozim shumë të lartë ndaj virusit, jo vetëm aq, por edhe një vdekshmëri më të madhe. Dhe përjedhoi ndërto ishin edhe gratë, sepse janë më të keshur shqyra, më pak qasje në, nuk e di, në sport, në shëndetësi, në të gjitha ato aktivitete që bëjnë të mundur që të kesh jetë gjatësi dhe një jetesë më të mirë pa tjetër. Së fundi, dua ta mbyll duke thënë që është e rëndësishme në shoqëri. U shpresoj të jem në rregull me kohën dhe të mos kem folur shumë shpejt. Është shumë e rëndësishme në shoqëri të bëjmë të kuptojmë dhe ta bëjmë të qartë që gratë vriten sepse janë gra. Jo sepse vijnë nga një konteksti caktuar shoqëror apo kulturor apo marrëdhënie ekonomike, jo sepse nuk e di, janë nga një vend i caktuar, po vriten sepse janë gra. Po patjetër, të qenit grua rome, të qenit grua lesbike, të qenit grua e varfër punëtore, të qenit grua e një rrethi të largët ku ka edhe më pak përfaqësi edhe më pak mediatizim apo më pak organizata për mbrojtjen e të drejtave të grave, patjetër që kjo e bën përjetimin e dhunës akoma dhe më të fortë, më të vështirë. Pra është e rëndësishme që të kuptojmë që vrasja është politike, sepse bën ndodh për arsye pastërtisht gjinore, por nga ana tjetër është e rëndësishme të shohim se strukturat shtypse janë të ndërthurura dhe në moment, dhe kjo është e rëndësishme, domethënë në momentin që ne ndërtojmë analizat tona dhe është e rëndësishme ta kemi parasysh në momentin që bëjmë rezistencë, se vetëm në këtë formë mund të arrijmë të praktikojmë dhe ta jetojmë feminizmin që të përfshirës, i cili do mund të ishte një përgjigje më i mirë se sa një lloj feminizmi i cunguar që i shef si segmenti identitar, ato që i përmenda pak më herët. Hëpër hëpër e lë këtu, edhe po u lë hapësirë shoqeve të mia që të vazhdojnë analizën e tyre dhe jam e sigur që të kemi mundësi në fund për ta plotësuar njëra tjetërën. Ju falenderoj. Faleminderit Deni për këtë reflektim të mençur dhe mëset nevojshëm lidhur me një sistem shtypës dhe patriarkal që gruan e ka dehumanizuar, e ka shndëruar atë në pronë dhe pasi ka vjedhur lirinë e të drejtat, në fund i vjedh edhe jetën. Unë do doja që fjalën t'ja kaloja shoqesime, Liris, e cila sonte është duke e moderuar këtë bisedë bashk me mua, për të vijuar nga këtë jetutje me të tjera pyetje dhe me të tjera kontribute nga Irena dhe Fiorina. Faleminderit. Faleminderit Gresa, mirëmbrëma të gjithave. Faleminderit Deni për nisjen e diskutimit. Do të ftoja Irenën, e cila edhe për shkak të punës të na ndihmonte me një perspektivë në lidhje me intensitetin e dhunës ndaj grave. Si është situata me raportimet e dhunës, Irena? Faleminderit. Fjala për ty. Përshëndetje Liri, përshëndetje Gresa, Deni, Fiorina dhe gjithë ata që na ndjekin live në Facebook. Shumë faleminderit që na mbledhët këtu sot dhe në vazhdim e atyre përpjekjeve të fshëbëm për të reaguar ndaj vrasjes të ndodhur para pak ditësh në Shqipëri. Unë jam aktiviste, por kam dhe fatin që tim aktiviste edhe në të punët përdiqme, në jetën që në profesionin që kam zgjedhur. Jam psikologe në profesion dhe profesioni më bën akoma më të ndjeshme të ndaj pavarëzive, sidomos ndaj grupeve më vulnerabël që siç janë një prej tyre janë dhe gratë. Ti më pyete për shifrat Liri. Unë mund të them që nga që kemi parë ndër vite, ajo që po ndodh është që vit pas viti numri i raportimeve shtohet.
Jo, domosdoshmërisht kjo ka të bëjë me faktin që është rritur dhuna brenda mureve të shtëpisë, sepse ajo ka qenë aty. Dhe vazhdon të jetë aty, ndoshta kur ndodhin situata ekstreme siç ishte pandemia, dhe siç e pam nga shifrat pati një rritje, do, për shkak të kondensimit të gjithë të gjithë faktorëve që çojnë drejt në dhunë në familje apo në vrasje. Gjithsesi ka një trend në rritje në raportime, por që jo domosdoshmërisht ne e shpjegojmë një rritje të dhunës brenda mureve të shtëpisë, sepse mendojmë se ajo aty ka qenë thjesht tani po bëhet më vizibël. Ajo që ka ndodhur është që qytetarët, gratë, vajzat janë më të ndërgjegjshme që ka diku ja aty jashtë mekanizma që mund t'i mbrojnë dhe mund të ngrenë zërin. Sigurisht ka dhe një retorik të re në publik lidhur me shërbimet, me lëvizjen feministe, me të drejtat e grave, dhe gratë janë më të ndërgjegjshme që kanë një që kanë të drejta dhe që duhet t'i kërkojnë ato dhe nuk kanë se të heshtin. Për shumë për vitin 2020 kemi patur një rritje shumë të vogël numrin e rasteve por të dhunës në familje, por nga ana tjetër ka pasur më shumë denoncime nga gra dhe jo nga burra. Se ajo që ndodh është në Shqipëri, ndoshta nuk e dini, po ne kemi një ligj për dhunën kundër dhunës në familje, por ndërkohë nuk kemi një ligj kundër dhunës në bazë gjinore. Dhe kjo ka qenë një nismë që është nisur para ca viteve nga shoqëria civile, por akoma nuk është përfunduar, është dhe një kërkesë në fakt e Konventit të Stambollit që të ketë një ligj specifik. Dhe çfarë ndodh kur nuk ke një ligj për kundër dhunës në bazë gjinore? Ndodh që një vajzë që prodhiqet në rrugë nga dikush që nuk është partner apo ish partner, apo një person që një person i rrethit saj familjar, nuk mbrohet nga ligji për dhunën në familje. Pra nuk merr dot të njëjta masa, nuk merr dot një urdhër mbrojtje. Ai që është dashur, na është dashur të bëjmë është shpesh është shkelur ligjin në një mënyrë dhe është futur dhe nga vetë organet shtetërore, nga vetë policia, është manipuluar, është luajtur me ligjin dhe kanë përfshirë në ligjin e dhunës në familje dhe kanë marrë masat që përfshin ligji për dhunën në familje. Por ndërkohë ka akoma nevojë për një e themi për një ligj të ri dhe për këtë përpunohet. Ndoshta këtu mund të dalë direkt disa problematika që ka sistemi dhe të përmend me radhë disa çfarë bëm re nga puna e përditshme. Ajo që vjet re që mua më shqetëson shumë, që megjithëse kemi legjislacion shumë të mirë, mund të themi, paraqëse nuk kemi këtë ligj, por kemi paketa të tjera ligjore shumë të mira, ajo që ndodh është që implementimi de facto është shumë problematik. Pra ligjin e kemi të mirë, por siç ndodh në shumë sektorë në Shqipëri dhe jo vetëm në këtë fushë, ju siguroj, jemi të gjithë qytetarë të këtij vendi, implementimi çalon. Është një term sot që e hasa dhe më pëlqeu shumë në një artikull britanik, që i thoshte mizogjeni institucionale, dhe më duk sikur gjeta fjalën e duhur. Në Shqipëri kemi një mizogjeni institucionale të konsoliduar, dhe është ajo që bëhet pengesa kryesore dhe për zbatimin e ligjit pastaj mirë filli. Sepse sado që ligji mund të imponoj, ka një rezistencë shumë të madhe nga vetë burrat që janë brenda sistemit, por nga dhe vetë gratë për shkak të mizogjenisë së brendësuar, që të marrin në mbrojtje dhe të jenë aty dhe të solidarizohen dhe të bëjnë punën e tyre fundja për të mbrojtur gratë që kanë nevojë të mbrohen nga dhuna. Problem tjetër shumë i madh që gjithsesi lidhet me mezogjeninë institucionale sepse varet ai peshku qelbet nga koka thon, kemi buxhet të pamjaftueshëm. Hartohen strategji dhe hartohen ligje pa buxhet të shoqëruar. Para këtë vit mbaroi strategjia kombëtare për azin gjinore, ishte një strategji që ishte 60% e buxhetuar në mëshirë të donatorëve. Pra shteti kishte vënë një përqindje të vogël dhe pjesa tjetër është e lënë në mëshirë të donatorëve. Imagjinoni se si mund të zbatohet një strategji kombëtare që prek gjithë komponentët barazisë gjinore, që nga dhuna, fuqizimi ekonomik etj etj, dhe kur ti e lën në mëshirë të donatorëve. Dhe me gjithë të drejtën e botës kemi donatorë sot që janë të revoltuar për shkak sepse nuk ka një lloj ownership, si mund të thuhet, një lloj që ta marrë që vetë shteti ta marrë përsipër detyrën e tij dhe nuk është e donatorëve, apo dhe shoqërisë civile. Dhe mos harojmë që shteti në Shqipëri, për sa i përket drejtave të grave, detyrën e shtetit e bën shoqëria civile. Mund të flitet, mund të thuhet shumë dhe mund të ketë ankesa për shoqërinë civile, por nëse ka diçka që e mban në këmbë sistemin mbrojtës të grave në Shqipëri, sidomos për sa i përket dhunës në familje, atë e bën shoqëria civile me përpjekje kolosale, me rroga mizerie, në sidomos në nivel lokal, ku punohet me më pak se me rroga shteti ju siguroj dhe bëhet një punë kolosale nga shumë gra dhe vajza apo dhe djem për të mbrojtur ato gratë atje në terren, duke shkuar zonë në zonë. Problematik tjetër që lidhet me sistemin është dhe
turnover, pra ndryrimi shumë i shpesh i stafeve në institucione, që na vështirëson shumë punën, sado që të ngresh kapacitet, ajo që ndodh është që ai polici i ri duhet trajnuar nga fillimi, ajo punojësat sociale duhet trajnuar nga fillimi dhe bën që sërish të ngelet bara shoqërisë civile dhe të ngelet dhe sistemi i mbrojtës të jetë të çalojë. Ka një mungesë të theksuar monitorimi nga strukturat përkatëse dhe rrjedhimisht dhe mungesë sanksionesh. Kështu që të gjithë ata që punojnë në shërbime publike mund gabojnë, bëjnë ç'bëjnë, por nuk sankcionohen, nuk puna e tyre monitorohet atëherë kur ose kërkohet llogari kur ka fushata apo kur ka ndonjë nismë caktuar që i duhen ca statistika, që kryesisht përgjithësisht çon shoqëria civile sepse dhe arritjet i ka shoqëria civile. Nuk po mohoj këtu punën e shumë personave që punojnë veç kushtet qendror dhe vendor, që bëjnë një punë shumë të mirë. Mund të them që kemi njohur persona që janë shumë devotshëm. Mund t'ju jap një shembull në sistemin e referimit të Korçës, ka qenë një shembull që e kemi parë me sytë tan, kur një koordinatore dhune mbante në këmbë një sistem të tërë me dëshirën dhe punën e madhe që ajo bënte. Punonte kaq fort sa e mbante gjallë të gjithë mekanizmin, i mbante alert të gjithë aktorët, por ishte dëshira dhe vullneti i saj shumë e mirë. Pra, aty në vumre që dhe ku s'ka shumë shoqëri civile dhe Korça salonte, nuk ishte shumë organizata, kur ka njerëz që bëjnë punën e tyre me përkushtim dhe e din çfarë detyrash kanë, puna mund të ecte përpara, pavarësisht sfidave. Sepse ajo arritë të advokonte në nivel lokal, arritë zërin, gjithsesi ky është vetëm një model i mirë, por ka edhe të tjerë shumë të mirë. Pra nuk dua të këtu në asnjë mënyrë të hedh poshtë punën kolosale që bëjnë disa aktorë lokal dhe qendror. Dhe këtu mund të fus këtu dhe disa deputetë që përpiqen shumë në fakt të ngrenë dhe zërin, por nuk u dëgjohet zëri gjikundi, së mos kur janë gra, zëri tyre dëgjohet shumë pak. Tjetër, ka mungesë profesionalizmi dhe përkushtimi, aktore lokale përmenda pak më lart, kemi mungesë strukturash mbrojtëse dhe fuqizuese. Kur them struktura mbrojtëse, flas për struktura bazike, që janë stresat e emergjencës, kur gruan mund ta marrësh nga situata e dhunës, ta futesh në një stres, 72 orë dhe ta mbrosh. Në shumë qytete akoma nuk ka. Viktima detyrohet bashkë me miqtë të merret dhe të çohet në qytete larg vendlindjes së saj, fëmijët largohen nga shkolla, imagjinoni çfarë ndodh, se si trauma përsëritet dhe shtohet dhe ajo në farë mënyre bëhet akoma më vulnerabël. Pra shkosa nuk e ka mbrojtjen, nuk e gjen mbrojtjen në qytetin e saj. Pastaj, për sa i përket stresave që janë me karakter reintegrues, ato mbeten tagër i shoqërisë civile dhe janë donatorët ata që na mbështesin dhe bëhet një punë e madhe për të mbështetur gratë që janë sidomos në situata më të rënda të vulnerabilitetit. Ka dhe një shtres shtetërore që është dhe për dhunën, ka dhe një shtres tjetër për trafikimin, gjithsesi janë pamjaftueshme. Shtretërit nuk mjaftojnë dhe kapacitetet qoftë dhe njerëzore apo institucionale nuk mjaftojnë për të mbuluar nevojën. Okay, ajo që më shqetëson mua është që në përgjithësi ndërhyrjet të kur janë në nivel shtetëror nuk kanë vizion, nuk janë afatgjata. Pra bëhen thjesht për të mbaruar sepse thash, është një fushat, është një katërvjeçar, hajta bëjmë që dalin duke mirë që të fitojmë zgjedhjet, dhe ka që mbetet e gjitha. Pra nuk ka një lloj investimi për të bërë ndërhyrje sa më të qëndrueshme. Dhe gjithë kjo lihet në dorë të UF-ve dhe ruajna Zot, një ditë të ikin donatorët, gratë shqiptare ngelen në rrugë. Kjo i siguroj. Do ngelet një strehës për mbrojtjen e viktimave të dhunës, që është në Tiranë dhe një tjetër po në Tiranë për viktimat trafikimit. Po i këndonatorët gratë ngelen zbuluar. Dhe kjo është shumë e trisht. Dhe prandaj mendoj që sistemi mbrojtës, po edhe mes nesh, mes njëra tjetrës, dhe fjala motorizim më pëlqen shumë në fakt, është kaq e rëndësishëm. Studimet tregojnë që po edhe si psikologe mund ta konfirmoj këtë gjë që kur gratë kanë një sistem mbrojtës të mirë, familjar, social, në lagje, në kolektiv, në shoqëri, arrin të ngrenë zërin dhe të raportojnë dhunën. Sa më i dobët sistemi mbrojtës, aq më i heshtur zëri tyre dhe ato vazhdojnë të mbeten brenda ciklit të dhunës. Pra, ka nevojë për një lloj le të themi reagimi, një lloj zgjimi do thoja unë. Shumë mund ta dinë që ka një linjë kombëtare ku mund të referohen, është numri i policisë, është linja kombëtare 116-117. Po sa nga ne, nga shoqëria jon, i bien telefonit kur dëgjojnë, i bien numri i policisë kur dëgjojnë që komshiu po dhunon gruan apo fëmijën. Shumë pak nga ne ju siguroj. Secili shikon deri te pragu dhe ky është një problem shumë madhor, që unë mendoj që në farë mënyrë është lidhur me gjithë ato që shpjegoi Deni, ëh, se në fakt riprodhojmë të njëjtat modele, heshtim sepse mendojmë se s'është puna jon, sepse kështu funksionon, se burri e re gruan, se burri ka të drejtë, ajo ka bërë diçka, ajo si ka bërë gjellën siç e donte. Pra,
gjëra nga më të ndryshme, por po nuk u zgjuam, pak të, si fillimisht si gra, se burra do doj kohë të zgjohem, po pak të të zgjohemi ne që të luftojmë dhe të mbrojmë njëra tjetrën, nuk mundet që ta zgjohemi dhe sistemin, sepse sistemi do zgjohet nga reagimi ynë, kjo që bëjmë ne sot, gjë ato që bëjmë për ditë, ato të dalat tona në shesh dhe ngritjet e zërit. Apo revista Sheshota që fundi asjeli në vëmendje që matematika shumë të rëndësishme, që edhe vajzat i lexojnë. Unë shpresën time e kam të brez diri që vajza ime nesër pas nesër, kur të krijoj familjen e saj, nëse do doj ta krijoj ashtu siç do ajo dhe pa u imponuar nga rolet gjinore apo nga këto nga kjo hegemonia kulturore apo maskuliniteti hegemonik, siç e thot shumë bukur dhe Connell, dhe besoj ju i njihni më se ju dhe i keni studiuar më shumë, unë kam studiuar më vonë se ju, po janë ca koncepte shumë interesante që në fakt e shpjegojnë shumë qartë se çfarë ndodh në shoqëri. Dua kam edhe një merak të fundit dhe si psikologe, nuk e di si jam me kohë ngresa, kam edhe një minutë. Okej. Okay. Ajo që ndodh është që në përgjithësi demonizojnë burrat. Në fakt mua më shqetëson shumë në pyetje. Jo, a janë burrat të këqinj apo shoqëria e keqe? Tani ky është një, jemi të qarta besoj gjithë që kjo është një fenomen i mësuar, nuk është i lindur. Burrat nuk bëhen të këqinj, nuk lindin të këqinj, pa i bën të këqinj kjo shoqëri që pret prej tyre, i vesh atyre disa role, që i bëjnë ata, i kthejnë ata dhunues, dhe dhunues. Se ajo që më shqetëson më shumë është që ka një lloj nuk harohen burrat. Pavarësisht se ne i duam fort gratë dhe jemi këtu për gratë. Harohen burrat dhe se sa ata bien vetë prej një presioni shumë të madh për të përshtatur me këtë maskulinitet të dëmshëm që i bën ata duhet të futen në këtë stereotipin e burrave të vërtet që bazohet në agresivitet, pushtet, autoritet, seksualizim, stoicizëm, pra burri është stoik, është i fortë, është i dhunshëm, është ai që duhet i dalë i zot shtëpisë, të mbajë gjithë peshën e familjes me shpatulla. Unë nuk dua që biri im, djali im kur të më rritet, të krijoj, gjithsesi të krijoj familje, të mendoj që duhet mbaj barrën e familjes mbi shpatulla. Kjo është një barrë që unë nuk do doja ta kishte. Prandaj e kam dhe më shumë ndoshta kur je nën ke një dëshmëri më të lartë, po mendoj që është e rëndësishme ta kemi dhe perspektivën sa ta hapim dhe ne mendjen ndoshta, se ndonjëherë se feministe fokusohemi shumë te gratë, po harrojmë që dhe burrat janë pjesë jo vetëm problemit, por dhe zgjidhjes. Shumë burra përfitojnë nga ky maskulinitet tradicional, po shumë të tjerë pastaj e pësojnë rënd. Pastaj statistika tregon që burrat vuajnë më shumë nga shëndeti mendor se sa gratë. Kështu që ky ishte meraku im i fundit, dhe ndoshta shpresoj të vi ajo ditë që mos kemi më burra të vërtet, po të kemi pra siç e quajmë të vërtet me këto terma që shpjegova unë, po kemi që të rrisim dhe të kemi burra të mirë. Duam burra të mirë, të jenë ashtu siç duan të jenë, po të mirë, të mos bien prej presionit dhe pas dhe kështu mos ta ushejnë dhe ciklin që të bëjnë dhe gratë, prej të dhunës së tyre që e kanë të mësuar apo të sjelljeve të tyre seksiste mizogjene. Mund kemi hapësirë prapë, besoj, po nuk e di, unë kisha shumë për të thënë, po mundova ti përfshij të gjitha në pak minuta. Faleminderit Irena. Për kritikën dhe analizën e qartë mbi të gjitha sa i përket shtetit, i cili ka dështuar së funksionuari si një streh e cila u gjendet e gatshme për ndihmë dhe mbështetje jo vetëm grave, por të gjithë shoqërisë. Me privatizimin e arsimit të lartë, sot fëmijët nuk janë në duart më të sigurta të mundshme dhe gjithashtu brezat e rinj po privohen nga e drejta e një arsimi publik, prej nga ku vjen edhe emancipimi. Lidhur po në këtë çështje do të ftoja Fiorin përderisa shteti kontekstualizohet brenda një sistemi ekonomik dhe politik të caktuar. Do të ftoja të shtroj pikpamjen tënde Fiorina në lidhje me sistemin ekonomik. A indikon sistemi ekonomik thellimit të dhunës me bazë gjininë dhe si ndodh kjo? Përshëndetje, faleminderit Liri dhe Gresa si fillim për krijimin e kësaj hapësire nëpërmjet revistës Shota, dhe gjithashtu faleminderit Deni dhe Irena për një analizë kaq të mirë në lidhje me çështjet e dhunës me bazë gjinore në Shqipëri.
Dhuna ndër grave nuk është një fenomen i ri në Shqipëri. Kjo dhunë ka rënë kaq të thella në traditat dhe zakonet patriarkale shqiptare, përfshirë identitetin dhe rolet e ngurtë gjinore, apo sistemin e nderit dhe të turpit, apo dhe hierarkinë brenda familjes, çështje të cilat Deni dhe Irena i prekën pak a shumë. Në shumicën e rasteve në Shqipëri, zgjidhja e këtij problemi është parë tek ndërhyrjet në kuadrin ligjor apo vendosjen e masave më të rrepta ndëshkuese për dhënuesin. Për shembull, në janar të vitit të kaluar, me nismën e deputetes Eglantine Gjermeni, u rrit edhe dënimi për dhunë brenda familjes në 5 vjet burg dhe 10 vjet burg për dhënuesit e përsëritur. Fokusi i Shqipërisë tek masat dëshkimore është shumë i ngjashëm me qasjen e disa vendeve të tjera, si për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku resurset përqendrohen më tepër tek kriminalizimi sesa tek parandalimi i dhunës me bazë gjinore nëpërmjet shërbimeve sociale, arsimit, edukimit të tjera. Megjithatë, siç është parë në Shqipëri, por edhe në shumë vende të tjera të botës, kriminalizimi nuk ka qenë një zgjidhje e problemit të dhunës me bazë gjinore. Kjo dhunë ka rënë në kulturën patriarkale, ajsa edhe në sistemin e gjerë ekonomik dhe shoqëror. Dhe kriminalizimi në vetvete nuk mund të adresoj strukturat ekonomike dhe shoqërore që shkaktojnë dhunën gjinore dhe përpasoj nuk mund të jetë zgjidhje e problemit. Angela Davis, hulumtuese dhe aktiviste politike amerikane, thot më shumë të drejtë, incarceration is like magic, it makes society's problems disappear. Që do të thot, burgimi është si magji, i bën problemet sociale që të zhduken. Po megjithatë, përveç se i largon këto probleme nga sytan, dënimi me burg nuk është se u gjen një zgjidhje. Dhe dhuna gjinore është më tepër rezultat i kushteve sociale dhe ekonomike sesa devijim i izoluar i sa burrave të këqij dhe si e tillë duhet adresuar. Dhe për këtu në fakt dua që ti më shoj më tepër asaj që ndau edhe Irena, që zgjidhja nuk është tek demonizimi i burrave individual, por është duke u qasur sistemit të gjerë dhe duke parë se çfarë janë ato struktura që ndikojnë dhunën gjinore në mënyrë më të gjerë në ekonomi dhe në shoqëri. Në Shqipëri dhuna ende vazhdon të konsiderohet si një problem që i prek një lloj të gjitha gratë pavarësisht klasës ekonomike dhe shoqërore që i përkasin apo orientimit seksual. Dhe patjetër që identiteti gjinor është i rëndësishëm kur flasim për dhunën me bazë gjinore. Por gratë përjetojnë dhunën ndryshe në varësi të klasës sociale që i përkasin, në varësi të etnicitetit apo orientimit seksual. Për shembull, një grua transgjinore është shumë më e rrezikuar sesa unë që mund të merrem kollaj për një person straight. Dhe gjithashtu dhuna në familje është problem ekonomik, më shumë se çdo gjë tjetër. Dhe këtu duhet të ndalem fillimisht në situatën ekonomike të grave dhe më pas në sistemin e gjerë ekonomik në Shqipëri. Për sa i përket situatës ekonomike të grave, gratë nga shtresat më të ulta janë më të rrezikuar ndaj dhunës së familje edhe jashtë saj. Kemi të dhëna në nivel botëror që tregojnë se sa më të ulta të jenë të ardhurat e një gruaje, aq më rrezikuar është ajo ndaj dhunës nga partnerët. Gjithashtu, e përmendi pak edhe Deni, burrat e papunësuar janë më të predispozuar për të qenë të dhunshëm. Atë pushtet që ata nuk e gjejnë në punë ose aty ku janë të shtypur në punë, mundohen që ta fitojnë këtë fuqi brenda familjes duke nënshtruar gratë e tyre dhe duke i parë atë si një pronë. Disa studime të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull tregojnë se niveli i ardhurave në familje është variabla me korrelacionin më të fortë pozitiv me dhunën ndaj grave brenda familjes. Kjo do të thotë se sa më të ulta të jenë të ardhurat e familjes, aq më e rrezikuar është gruaja ndaj dhunës brenda familjes. Do të ishte me interes që të kishim studime të ngjashme edhe në Shqipëri, unë nuk jam në dijenit të disa studimeve të tilla për të parë nga ana statistikore se si kushtet ekonomike ndikojnë konkretisht në dhunën ndaj grave shqiptare. Këto të dhëna që tregojnë se si dhuna gjinore përkeqësohet për shkak të kushteve ekonomike nuk duhet të na habisin. Pamundësia ekonomike nuk i lejon gratë që t'i largojnë marrëdhënieve abuzive. Për momentin, i vetmi mekanizëm që gratë shqiptare kanë në dorë është që ato të denoncojnë në polici bashkëshortet e tyre. Shpesh si shtetë Irena, këto detencime nuk merren seriozisht dhe gratë detyrohen të vazhdojnë bashkëtesën me dhunuesin në një marrëdhënie që mund të jetë edhe më agravuar se përpara denoncimit për shkak se bashkëshortet e tyre mund të jenë më agresiv, më të acaruar
prej denoncimit, kështu që i vendos gratë edhe më të rezikuara mbrapsht të jetojnë me dhunuesin. Herë të tjera, edhe kur këto kërkesa një urdhër mbrojtje, kjo njohje është formale dhe urdhrat e mbrojtjes nuk zbatohen në praktik. Dhe rezultati mbetet po i njëjtë, ka rezultuar që shumë gra janë vrarë ose janë dhunuar sërish nga partnerët e tyre dhe nuk është se kanë shumë fare procese që i kanë çliruar gratë nga dhuna. Por nga ana tjetër, edhe kërkesat për mbrojtje mund të vendosin shumë gra në një situatë të paqëndrueshme ekonomike. Shumica e grave nga shtresat më të ulta varen ekonomikisht edhe nga burrat e tyre. Dhe burgosja e partnerit dhunues, përveç së turpit dhe stigmatizimit shoqëror për gratë dhunuara, përkthehet edhe në një rrogë më pak në familje. Dhe në rastet ku përfshihen edhe përgjegjësitë ndaj fëmijëve ose personave të tretë, pasojat janë edhe më të rënda. Dhe sistemi ynë ekonomik e ka bërë të pamundur për shumicën ndërmuese të grave shqiptare që të mbijetojnë dhe të mbajnë familjen me një rrogë të vetme. Dhe në këtë mënyrë, gratë ka shtresat më të ulta shoqërore përballë me dy zgjidhje që janë dyja shtypse. E para është që të jetojnë në dhunën e një partneri abuziv, apo të jetojnë në dhunën e pamundësisë ekonomike dhe të varfërisë. Dhe kjo në fakt më sjell në pikën e dytë, në rolin e sistemit ekonomik më të gjerë në dhunën ndaj grave. Si që ta më përpara dhe Deni, sistemi në ekonomik është i përqendruar tek fitimi dhe mbrojtja e jetës është bërë një rëndësie të dytë. Liberalizimi i tregut gjatë tre dekadave të fundit, edhe abuzimi i fondeve dhe pasurive publike, është shoqëruar edhe me tkurjen e shërbimeve sociale, mungesën e një arsimit cilësor, apo shërbimeve sëndetësore. Në një sistem ekonomik më të prirur drejt mbrojtjes dhe për kujdesin dhe jetës, këto struktura mund të luajnë një rol kyç në parandalimin e dhunës me bazë gjinore. Për shembull, shumë sjellje të dhunshme mësohen që në femëri dhe dhuna me bazë gjinore mund të fillojë që në marrëdhënie shumë të hershme në adoleshencë. Duke bërë pjesë të sistemit arsimor, programe që i mësojnë të rinjtë rreth aftësive emocionale dhe marrëdhënieve të shëndetshme që në moshë të hershme, mund të jetë edhe një mënyrë efikase e parandalimit të dhunës me bazë gjinore, në mënyrë që mos të fokusohemi pasi dhuna ka ndodhur, por ta parandalojmë këtë dhunë nëpërmjet këtyre strukturave. Diçka tjetër mund të jenë edhe qendrat sociale që mund të zhvillojnë programe që targetojnë burrat dhe djemt si aleat për parandalimin e dhunës ndaj gruas, apo mund të kemi shërbime psikologu. Në Shqipëri, mental health, domethënë shëndeti mendor, është diçka që nuk përfillet fare. Kështu që nëse ne do kishim një sistem më të fortë të shëndetit mendor, mbase do të ishte një mjet shumë i mirë parandalues për dhunën ndaj grave. Më shumë resurse mund të përqendrohen gjithashtu në përgjegjësimin e grave në komunitet, në përmirësimin e situatës së tyre ekonomike. Nga ana tjetër, këto masa parandaluese mund të ndërlidhen me strategji që i përgjigjen më mirë nevojave të mbijetuarve të dhunës me bazë gjinore. Dhe këtu mund të përfshihen çka tha dhe Irena më përpara, një sistem i sigurt strehimi, integrim më vonë në tregun e punës, sepse shumë gra që kanë qenë të dhunuara vuajnë në fakt që të integrohen më vonë në tregun e punës, apo edhe aksesi në grupe të ndryshme suporti brenda komunitetit. Edhe një pikë të fundit në fakt, në shumicën e rasteve kur ne diskutojmë për dhunën me bazë gjinore, kemi parasysh dhunën fizike ndaj grave, por dhunë me bazë gjinore është edhe dhuna ndaj grave që janë në kushte të këqija të punë, për shembull gratë që punojnë në fasoneri, gratë që punojnë tek fabrikat e këpucëve, gratë që punojnë në call centers apo gratë që punojnë për grumbullimin e kromit. Të gjitha këto gra janë gra të dhunuara nga një sistem ekonomik, politik që nuk i njeh të drejtat e tyre, nuk kujdeset për të mbrojtur jetën e tyre dhe nuk harxhon asnjë resurs për të parandaluar dhunën me bazë gjinore brenda familjes, po edhe jashtë saj. Por të gjitha këto probleme në fakt ka nevojë për vendimarrje politike që të adresojnë. Domethënë ka një nevojë për përqendrim të resurseve në struktura sociale që mund të parandalojnë edhe të adresojnë siç duhet dhunën me bazë gjinore. Fokusi i deritanishëm në kriminalizimin e dhunës me bazë gjinore i ka çliruar në një farë mënyrë politik bërëse në Shqipëri nga përgjegjësitë që ato kanë për të adresuar strukturat ekonomike dhe sociale që shkaktojnë dhunën me bazë gjinore. Domethënë i fusim të gjithë kriminalit që janë disa burra të këshin individuali në burg, dhe ne shpëtojmë, nuk kemi nevojë të rregullojmë as shkolla, as shërbime shëndetësore, as të hapim qendra sociale, as një gjë tjetër. Dhe ky për mendimin tim ka qenë një problem shumë i madh në qasjen tonë ndaj dhunës me bazë gjinore.
Kaq për momentin, shumë faleminderit dhe besoj se do kemi edhe një hapësirë diskutimi në fund, kështu që mund të ndajmë më tepër idenë. Faleminderit. Faleminderit Fiori. Për gjithë të analizë dhe reflektim që ofrove. Duke u ndjekur me vëmendje të trijave, dhe kritikën që sidomos secila prej jush ofroi në lidhje me sistemin në cilin përkasim dhe në mënyrë më specifike në shtetin ku jetojmë, i cili është tema se problematik, qoftë në të ofruarit e shërbimeve, qoftë në politikat që do duhej që të ndiqte për t'i ardhur në mbrojtje grave dhe për të siguruar një mirëqenje për to e cila ndër të tjera ofron sigurinë e jetës. Gruaja sot është e pasigurt kudo. Gruaja është e pasigurt në shtëpi, gruaja është e pasigurt në rrugë, gruaja është e pasigurt në shkollë, në punë, kudo ku ajo frymon. E megjithatë, resurset tona ose mekanizmat që na ofrohen janë të pakët. Çfarë mund të bëjmë në këtë pikë ku ndodhemi? Si mundet që t'i vëmë në punë mekanizmat ekzistues? A ka një dritë shpresë në kushtet në të cilat jetojmë? Sepse fundja fundit nuk mund të dalim për këtë sistemit ekzistues, do duhet që të gjejmë një mënyrë brenda këtij sistemi për të ngadhënjur në fund të fundit për të fituar të drejtën e jetës së pari dhe çdo të drejtë tjetër që e meritojmë pas një kompromis. Pyetja ime është e hapur për të gjitha dhe kushdo që dëshiron të përgjigjet ose ka diçka për të thënë, mjafton që të hap mikrofonin. Deni, pastaj Irena, po. Mua më pëlqen shumë të vazhdoj e nisi pak më herët Irena, këtë idenë e rrjeteve fuqizuese dhe ndërtimit të këtyre strukturave të cilat strukturave shoqërore apo siç mund të jenë mutual aids, domethënë këto strukturat e ndihmës që ne i praktikuam edhe gjatë pandemisë me Më Mirë Së Bashku, me një platformë të mbledhjes së informacionit dhe të ofrimeve të shërbimeve ku ndër përfituesit më të mëdhenj ishin kryesisht gratë të papuna, po gratë divorcuara, gratë në kushte shumë vulnerabël, ndërtimin e këtyre strukturave të pavarura, të cilat funksionojnë grassroots, pra funksionojnë nga poshtë lart, në mënyrë që të fuqizojnë gratë, po edhe të japin atyre akses në informacione, të japin akses në shërbime, sepse dim domethënë që jo të gjitha gratë kanë të njëjtën qasje në informacion apo në strukturat apo mekanizmat mbrojtës që e përmendëm më herët. Pika e dytë që mua më duket shumë e rëndësishme është ajo që ka e përmendi Fiori më herët, është ndryshimi i fokusit apo ndryshimi i perspektivës nga kriminalizimi tek prevention, tek parandalimi i dhunës. Dhe ka një gjë domethënë që ne me njëra tjetrën patjetër që edhe kemi diskutuar më herët, fakti që ndoshta duhet të largohemi edhe me këtë idenë e prison abolishment e apo e çinvestimeve të policisë apo të çmilitarizimit apo të policimit të jetës, është e rëndësishme domethënë që të mos mëshojmë më kaq fort në struktura që kanë në fokus të vetë represionin. Strukturat e policisë janë homofobe, janë përgjithsisht autoritete të dhunshme, raciste, fashiste, dhe ne kemi parë në përditshmëri dhe shohim sidomos me njerëzit e varfër dhe edhe me gratë, e shohim në reagimet që ata kanë me shitësin ambulant, në reagimet që policët kanë me gratë rome, etjerë, dhe për mua është rëndësishme të kuptojnë që policia nuk është aty për të mbrojtur jetën. Policia është për të mbrojtur rendin, për të mbrojtur status quo e një pakicët vogël interesash ekonomike. Prandaj atë fokus që ja japim policinë, për mua është e rëndësishme që ta kalojmë tek njëra tjetra apo tek këto strukturat e motorizimit, të cilat e shoh shumë të shëndetshme dhe shumë më nuk e di më
po, më e shëndetshme ndoshta se di sustainable si çasje. Kisha edhe një pikë të dytë tash, po humba në një pikë të tretë, po më humbi filli mendimit dhe ndoshta e plotsoj. E gjeta. Tek pjesa e prevention, ndoshta është shumë e rëndësishme sepse un jam duke u marr tani që të përmendim fuqizimin nëpërmjet vetmbrojtjes. Është një program që un personalisht e kam gjetur shumë interesant. Është një program i cili është evidentuar që të ketë të që të ofroj sukses në 80% të rasteve, të personave që janë trajnuar, me këtë lloj praktike. Nuk është, për ndryshe nga kritika që i bëhet, nuk është një program që synon që gra të bëhen më të dhunshme, për kundrazi është një program që i synon që sidomos vajzave të reja, vajzave adoleshente, t'ju mësoj se si t'jen më bindse dhe se si t'i njohin kufit e tyre dhe se si këto kufit t'i artikulojnë në formë bindse. Dhe kjo pa tjetër është shumë rëndësishme për të shmangur marrëdhënie toksike apo marrëdhënie abuzive të cilat në afat gjatë mund të transformohen dhe në marrëdhënie të dhunshme me pasoj jetën. Kjo program më duket shumë interesant në qoftë do mund të mendohi dhe të integrohej pastaj në kurrikulat mësimore për ta bërë këtë të aksesueshme për vajzat e reja në mënyrë që të ishte një tool për ato për të fuqizuar dhe për të ndjerë më konfidente dhe më të sigurta në trupin e tyre. Shumë faleminderit, Deni. Institucionet tona, ky shtet, ne na ka braktisur prej kohësh, dhe ndodhemi në një situatë ku jemi sa të detyruara, po aq dhe kemi nevojë që ato që institucionet kanë dështuar ta bëjmë vetë tashmë, bashkërisht me njëra tjetrën. Qoftë trup më trup dhe zë më zë, duke ofruar mbrojtje, duke ofruar një shpatull ku mund të mbështetemi dhe duke ofruar zgjidhje në fund të ditës. Zgjidhje që në kushtet ku ndodhemi mund të vijë vetëm përmes këtij motorizimi dhe përmes këtij kolektiviteti. Unë do doja që fjalën t'ja jepja Irenës, e cila ka kërkuar që të flasë. Dhe më pas Liris. Shkum shumë shkurtë, Gresa, në vazhdim të logjikës që në fakt bisedës që filloi Deni dhe pyetja jote më pëlqeu shumë, pra, çfarë na sjell shpresë, çfarë mund të bëhet. Mënyra më e mirë si mësojnë njerëzit dhe si bëhen çfarë do lloj qasje bëhet e qëndrueshme, çfarë lloj ndryshimi, është modelimi. Problemi më i madh është që modelet nuk i kemi. Modele po mundojmë të ndërtojmë dhe duke qenë se na mungon mënyra kryesore se si mund të mësojmë, na ngelet tjetra që është edukimi dhe ndërgjegjësimi, parandalimi, pra gjithë kjo pjesë. Dhe këtu patjetër mendoj që duhet një qasje sistemike që fillon që në edukimin, që me pas të bëhen prindërit e rinj. Dhe pastaj që në edukimin e hershëm në përqer dhe kopshte, shkollë, pra duhet të jetë një qasje që fillon sa më herët jetë e mundur dhe tjetë sistemike në mënyrë që të shikojmë pak ndryshim jo sot. Ndoshta do të shikojmë të ndryshimin pas 30-40 vjetësh, por që duhet filluar nga diku. Janë shumë sporadike të gjitha ndërhyrjet që bëhen ose janë gjithmonë pa vizion. Fillojnë, bëhet një program, një strategji dhe ngelet aty. Akoma nuk kemi edukim seksual mirëfillje në përnëndvjeçaret tona. Është skandaloze. Studimi i fundit që bëm për dhunën marrëdhënien intime mes adoleshentëve na tregoi që fillonte kaq herët dhuna në marrëdhënien intime, që në marrëdhëniet e para të hershme. Kush kishte parë dhunën në familje, ishte ai që bëhej dhe dhunues ose ishte edhe viktimë, pavarësisht se çfarë. Ideja është ti merre këtë model. Kështu që në mënyrë që ta çbëjmë na duhet parandalim nëpërmjet edukimit në një qasje sistemike. Dhe një gjë e dytë e rëndësishme që mendoj se paktën mund ta bëjmë sot bashkë me ndërgjegjësimin. Mendoj që të zgjedhësh me mend dhe kur japim votën është shumë e rëndësishme. Mos harojmë jo sepse kemi këto zgjedhje përpara, por mendoj se duhet të mësojmë si popull të votojmë duke lexuar një program partie, duke parë çfarë e dim që ne nuk kemi besim, se nuk e dim që nuk do ta bëjnë atë që thon. Por gjithsesi,
të jemi të qëllimshëm dhe të jemi të shikojmë çfarë na premtojnë. Të lexosh sot programet partiake nuk thon asgjë për gratë, por vetë se 2-3 rasteve partive të reja që sapo kanë dalë që kanë një qasje një çik më përfshirëse. Askush thot asgjë, sikur nuk ekzistojnë. Pra, nuk po flasin për gender mainstreaming, gjithë përfshirje gjinore që nuk e njohin, kam është nuk njihet si koncept akoma, okay, e njohin, po nuk e zbatojnë. Po dhe për çështje që janë shumë të rëndësishme nuk arrin të mund ta reflektojnë paktën në një program, jo më vonë. Imagjinoni ku nuk arrin ta shkruajnë, si do arrin ta zbatojnë. Pra, që të kutia e votimit besoj se mund kemi në dorë të bëjmë diçka. Edhe s'po bëj as politik, po thjesht vetëm mendoj kam arritur një stad të jetës që mendoj që është shumë e rëndësishme që dhe votën kur e hedhim, ta hedhim me mend dhe të mos e shkojmë kot. Kështu, kaq kisha për momentin. Faleminderit Irena. Le të shërbej këtë takim si një ndër nismat e shumta që po ndërmarrim bashkërisht për një shoqëri ku dikur do të mbizotëroj drejtësia shoqërore dhe barazia. Solidariteti mes nesh, veprimtaria një zëri, le të jenë tash tutje pra institucioni munguar që do të ofrojë mbrojtje, dashuri, prehje dhe revoltën e parë të motorizimit tonë. Ju faleminderit për të gjithë këtë kontribut të çmuar. Unë do doja që tani në fund t'ja kaloja fjallën për mbyllëse shoqësime, Liris, dhe faleminderit nga unë për pjesëmarrjen dhe faleminderit për të gjithë të kontributat të vyera. Faleminderit Gresa, faleminderit të gjithave për diskutimin, për vështrimet e mbrehta dhe analitike që sollët në këtë takim, i cili gjithsesi nuk mjafton për t'i dhënë zgjidhje një problematike kaq akute siç është cënimi i të drejtës së jetës për gratë në vendin tonë. Ama është gjithsesi tepër i rëndësishëm për nga kritika që vjen për të konsideruar në alternativën e ndërtimit të një shoqërie të drejtë, të sigurt dhe të barabartë për ne dhe për të gjithë shoqërinë rrjedhimisht. Dhe prandaj këto diskutime janë domosdoshmëri për ta bërë publike pasigurinë, dhunën, vrasjen. Këto nuk janë probleme të izoluara dhe nuk i përkasin shtëpisë dhe familjes, për nga ku në fakt jemi gjithashtu të rrezikuara. Këto janë probleme politike dhe meritojnë zgjidhje e vëmendje shtetërore. Siç tha dhe Gresa, atë që ka dështuar ta bëj shteti dhe institucionet, do ta bëjmë ne për njëra tjetrën dhe këto janë premisa të mira për solidaritetin dhe hapat e tjerë në vazhdim. Ju faleminderit për vëmendjen, diskutimin dhe miru takofshim në takimet e ardhshme tjetër herë për të kremtuar jetën dhe përpjekjet e përbashkëta. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, natën e mirë. Faleminderit, faleminderit gjithëve. Mirpafshim. Faleminderit të gjithave. Faleminderit të gjithë atyre dhe vajzave dhe grave, djemve dhe burrave që kanë qenë duke na ndjekur në Facebook gjatë gjithë kohës. Ju faleminderit dhe natën e mirë.